Në mjedisat e Universitetit Aleksandër Mojsiu të Durrësit, ka filluar punimet një konferencë ndërkombëtare mbi projektin Erasmus Class, të organizuar nga Fakulteti i Teknologjisë dhe Informacionit të këtij universiteti. Ky është takimi i parë që organizohet dhe ka si objektiv, sipas dekanës së Fakultetit të Teknologjisë dhe Informacionit Lindita Mukli, ndërtimi një kurrikuli për master në multimedia dhe televizor digital. Sot në Universitetin Aleksandër Mojsiu në Durrës është takimi i parë për projektin Erasmus Plus, ku universiteti dhe konkretisht Fakulteti i Teknologjisë Informacionit është lider në këtë lloj projekti. Objektivi kryesor i këtij projekti është ndërtimi një kurrikule për master në multimedia dhe televizion digital. Lidhur me organizimin e kësaj veprimtarie, Mukli thekson se ky organizim bëhet për të dhënë studentëve nëpërmjet projektit arritjet më të mira bashkohore ndërkombëtare lidhur me multimediat. Fakulteti ynë ka qenë partner në një nga projektet Tempus, ku është hapur programi Bachelor në Multimedia dhe Televizion Digital, dhe ky projekt është në vazhdimësi të punës sonë për të dhënë më të mirën studentëve të multimedia dhe televizionit digital. Sot është dita e parë e takimit, ku të gjithë partnerët europian, shqiptar dhe nga Kosova janë duke folur dhe duke bashkëbiseduar në lidhje me projektin, dhe ky projekt do të vazhdojë edhe në dy ditët e tjera.